Prandaj thash që duhet të ketë një qëndrueshmëri në politikat që ndërtojnë qeverit apo institucionet përgjithse për të mbrojtur prodhimi vendas dhe për ta reklamuar atë që dhe neve të kemi markën tonë, markën Albania në të gjitha produktet, nuk po vetëm produktet bujqësore dhe elektorale, por dhe ato pak produkte të tjera që ne prodhojmë. Prandaj ne jemi si biznese jemi të disfavorizuar nga produktet që vijnë nga importi, si nga çmimi, por dhe nga pjesa e promovimit që bën këto. Prandaj duhet një punë e madhe këmbgulse, si nga ana e pushtetit qendror që është qeveria me pjesën e saj programuese, informuese, stimuluese, por dhe nga ana e vetë fermerëve të kenë një organizim dhe një formalizim më të mirë për të bërë dhe ata reklamimin e produkteve të tyre dhe kemi stoqet e mëdhaja që kanë mbetur sot, si në produktet bujqësore dhe produktet elektorale.